Napoli, Milan apo tani direkt. Hajde tani rreth se po presin tifozët. Hajde 3-0, 4-0 shkojmë. 0-4. 0-4. Napoli Milan 0-4. Ç'ishte kjo? Bëj shumë se Milani mund të djemësh dukur ku dëgjon çfarë. Një ndeshje shumë e çuditshme, që nuk mund të justifikohet vetëm mungesën e Osimhen, se nuk mungon të Osimhen. Pra, po e krahasoj pak me mungesën e Haaland të City, për shkak se ajo që njëti tip lojtari, edhe pse Osimhen jep shumë te Napoli. Por shumë e çuditshme do një para Champions League, çfarë do thotë kjo red? Të dy skuadrat janë në Champions të angazhuara. Ajo të jep një injeksion besimi për Milanin. Po. Dhe një dhe të kundërtën te Napoli shumë të rëndësishme për atë ndeshje. Vërtet që ishin ndeshje tjetër, vërtet janë 180 minuta për Champions League. Po çu përfituar Napoli. Por ata mundësh një skuadër 0-4, është shumë e thjeshtë manush. Neve një grup 6 që unë, një grup 6 që ti luajmë ka qëtë, që ose ti më mund, njerë ke besimin për të më mundur pa tjetër, sepse fiton konfidenca, sidomos në momentin që është Milani, konfidenca për dhe besimin vetë vete në mjetët që ka, pra në ngritja e Ibrahim Diaz në i nivel që si shte parë dhe rritani, rikëthimi dhe aos në nivele shumë të gata. Sime komptarës e ka marë, e ka marë, se ka marë. Dojtë lujmë dhe shumë njërë, e që dishme. Pra, konfirmimi i disa lojtarve, agresiviteti që bëri Milani në, po djoj një analizë shumë të bukur, që thoshe ajo, mënyrë si e kështë përgatitur Milani në ndeshin, do të në kjo se përseritet prapë, dhe Napoli shfaqë pot njëti në intensitet që shfaqë në të ndeshje, do të tjeni të sigur që Milani e kalonë, dhe edhe pëse unë prapë mendoj, se unë jam të rasionalja, dhe jo që Napoli ka bërë shumë mirë gjatë gjithë kampionatit, ka një skuadër shumë të fort, pa tje që e ka më të fort skuadër, sepse diferenca në pikë shumë e madhe, por malikundi shumë kjo, do thëmë. Mere mënd, do thëmë, që unë jam i bindur të ajo, dhe prapë, mere mënd që fa i ka ndodhë atyjat i brëndash. Dhe i duhet në pak dit të i rikëthejet besimi se për ndryshe pasaj Milani ka eksperiencë shumë madhe në atë kompeticion. Tu nuk jam dhe akord me Redi që thotë Napoli skuadra më e fortë e Milani, e po ti marrë shtetarët një nga një, në bjen kesh të athejmë Redo. Shiko klasifikimin. Ishte një klasifikimi, është gënjeshtër. Kështë do të thakë të gjë. Ore, po Maldini, që kështë edhe Spalletti që uzunë atë? Maldini i tha, ti keftu kampionatit, sepse Spalletti i tha të Leao, se kritikon i tha që nuk përqeo më njëra jo të të festuajnë mas golit. Leao, exagerojnë. Maldini i tha Spallettit nuk mjaftoj kaqë. Po pra. Kaqë, nuk mjaftuan do më thënë, së dollën 4 gola. Gjësi të komendet të gjithë, të gjithë gazetarët sportiv Itali, Manush, thoshin që golin që bëri Salemakers, të 0-4, nuk edhe isha da jep golin, ta shqipni golin, leksion futbolin, thoshin, po ta bënd të Gvara këtë gol, do frisin gjithë për Gvarën. Kur të për Salemakers nuk ka foljeri, që është punëtor, punë të vjësi. Ta njësi krason Salemakers me të... Që nësi ka për të jepi... Të këta konë që e zari me të zari. Tani e kuptoj pëse kam bështetur ojtë. Gjesi. Teza dhe antiteza, statistika dhe antistatistika. Tani e kuptoj të pëse kam bështetur ojtë. Sepse ka shpirtin e kundërshtari gjithë kohës. Jo, ojtë e këmë shishu ato konflikte që këshin top arena ju të dy? A, si e s'ke pas konflikte, keq kuptime, po. S'ka me gjë keq kuptime. Konfliktet janë pjesë e redjas, Manush. Manush, gjithë suksesi fitore se Milani dje ishe Krunić. Ati nuk i duket loja, për Krunić është një nga rekuperuesit më të mëdhenj të topave me fush. Kosta, në rast se këtu kemi kaltërsi. Suksesi më të madhë, Manush, sa për t'ja kundushtuar tanit, e kështë trajnjeri, Pjoli, ndryshoj lojën e bërim e 4 dhe i dhe rezultatit. Ska e emra, se Miri ishte Brahimi, Miri ishte Leao, Miri ishte Krunić, Yrija i nga Stoli bërë histori, vetëm ka i gjatë që Milani undezë, si rallë herë, kërës ata u fikën, rejtë i tha që mungojë së mëne, aty mungojë Napoli. Jo, ishte si shumë Napoli. Napoli s'kishtë rritë, s'kishtë temë farën lojë. Kosta, Kaltërsia, Pantera Zez, Fujuna. Më kanë gjenësyt ki Kaltërsia nuk ngiku frëmzimi. Po të vjetë turp, po të vjetë turp, t'i ka frëmzimi. Po të vjetë turp, e kisha frëmzimi kur Juna. E një është përshtatë Pantera Zezë dhe Toni, se këtyre vështë... Ate, do e mendojshë të atushtë e gjë pasë të lavës? Nuk ishte që atoshtë, Manu. Pasë reklamës, do e vishme një ide? Do e vishme një ide pasë reklamës? Po, thamë se... Shive mirë që aty? Po, e një fju e një. Ati a them unë, Manu, shpëse të presim publikë, Matja e Zezë praja vërë mja.